أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد Allahun Azza wa Jalla falenderojmë për ti falë dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet dhe selamet i dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fesnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar pranishëm, selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vazhdojmë me komentimin e suratul Baqara. Ku sot me lejen e Allahut Azza wa Jall do të ndërlidhim një ndodhi apo një koment me një ndodhi që ka të bëje me surën me ajetin 156 të suratul Baqara. Ku thot Allahu Azza wa Jall, dhe besimtarët janë të tillë alladhina idha asabatuhum qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Besimtarët janë të tillë që kur ata i godet ndonjë sprovë, ju ndodh ndonjë fatkeqësi që u aprish rendin e zakonshëm, ata i mërzit, pa më parasysh se pasuri, ajo sprova do të jetë në pasuri, a do të jetë në vdekje, a do të jetë në shëndet, apo do të jetë ndonjë mosmarrëveshje familjare, apo do të jetë ndonjë keqkuptim, ndonjë mërzim, ndonjë pikëllim, ndonjë ngelje në provim. Shikoni, çfarë do që është fatkeqësi në atë bontonin tënd që ti e përjeton si fatkeqësi. Qoftë më e madhe apo më e vogël, qoftë që të prekti direkt apo indirekt. Fatkeqësi që ka të bëjë me ty apo fatkeqësi që ka të bëjë me dikë më larg. Sot Allahu Azza wa Jall, besimtarët thonë inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Gjithna jemi të Allahut dhe gjithna do të kthehemi tek Allahu Azza wa Jall. Pra, e thonë këtë, gjithë jemi në të Allahut dhe gjithë do të kthehemi tek Allahu Azza wa Jall. Sot do të tregojmë një ndodhi madhështore mes Ebu Selemes dhe Ummu Selemes, një burr dhe një gru. Shiqoni, vetë lakabi apo lagapi tregon se kemi të bëjmë me një çift bashkëshortor që është i veçantë. Tek arabët, nëse baba e ka emrin Muhammed, e djali e ka emrin Abdullah, ky Muhamedi thirret Ebu Abdullah, baba i Abdullahit. Këtu emrin e këtyre po këtij çiftit bashkëshortor apo e shihni, burri e ka emrin Ebu Seleme, gruaja e ka emrin Ummu Seleme. Ebu Seleme dhe Ummu Seleme, që janë dashur shumë mes vete, saqë llagapin e njëjtë e kanë marrë për njëri tjetrin. Thot Ummu Seleme, një ditë prej ditëve, thot erdh Ebu Seleme te shtëpia jeme dhe tha, isha te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Apo tha, erdh Ebu Seleme prej te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kishte qenë Ebu Seleme në mezhlis, në ders te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E thot Ummu Seleme, erdh prej dersit, u kthi te shtëpia edhe më tha Ebu Seleme, laqad sami'tu min rasulillahi qawlan surirtu bihi. I ka thonë Ebu Seleme, oj gru, oj Ummu Seleme, e kam dëgjuar një fjalë tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, me të cilën fjalë jam gëzuar shumë. Surirtu bihi, jam gëzuar, më shbo shumë qefi. Thot Ebu Seleme, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yusibu ahadan min al-muslimina musibatan fayastarji'u 'inda musibatihi thumma yaqulu Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha illa fa'ala dhalika bih. Sot isha te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ai tha, kur besimtarit të ndodh një sprovë e të thot inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, e pastaj të thot Allahumma ejirni fi musibati hadhihi wa akhlif li khayran minha, e të thot robi besimtari, o Allah, sprovom në sprovën që e pata, wa akhlif li khayran minha, edhe këtë sprovë ma kompenzon me diçka që është e mirë. Pas kësaj çom diçka që është e mirë.
thot illa fu'ila bih. E thot Allahu gjithsesi do ta pranon lutjen e këtij besimtarit. Gjithsesi këtë sprovë do t'ja kompenzon me diçka të mirë. Thot Salama. Thot kaloj një kohë ndroj jetë Ebu Salama. Subhanallah, me ndëgju, me në ardhë një rasti, me të regu tregimin e Ebu Salames dhe Salames në hijret, e problemin që e kam pas me evladin, e se si ato janë nda sa dhimbshëm me njëri tjetrin, e çfarë sprove patën në evlad, është një tregim madhështor. Inshallah do njëri vjen rasti e shpjegojmë. Po na se kemi pojentën atë. Pojenta çka është se Ebu Salame me Salame janë dashur shumë. Dashuria e tyre, romantika e tyre përmendet në shumë hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Saqë shiqoni Salame me çfarë pasioni e tregon se sa me përpikshmëri e kanë dëgju burrin e saj. Thot etani Ebu Salame erfteuna. Ebu Salame më kthye Ebu Salame pite pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e më tha. Shiqoni çka ka majt ders Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e kanë dëgju Ebu Salame. E kur kanë shku në shtëpi, ja ka tregu bashortës vet. Salames patjetër e ka tregu çka kanë dëgju ders te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ja ka tregu duan, e ka mësu gruas vet që kur të ndodhet ti ndonjë sprov, thuaj sho Allah, shpërblem për sprovën që ma qove, edhe ma kompenzoj me diçka më të mirë. E thot Salame, kur vdiq Ebu Salame, kur vdiq buri jem, ka të shumë i dashur i respektum, e bona këtë dua, e luta Allahun, ama thot Salame, thasht në vete, ku mundet me pas bur, ma të dashur se Ebu Salame. Ka thonë gruja, si ka mundësi, ka qene pa pranush me në kryt e saj, që me ardhë dë njerë një burë të cilën do të adoje sikur që e ka dasht Ebu Salame, apo burë për te më i mirë se sa Ebu Salame. S'ka mujt me paramendua ja. Sa që në disa transmitime thuhet që Salames i kanë qunë mësitni shumë sahabë, e kanë kërku për bashorte. Edhe pse ka qenë në mosh, pa akon derë respekt, se Salame ka mbet pa burë, e ka qenë derë dhe respekt për sahabët me marë nëm për kujdesin e tëra. Ka qenë nëm i math, me pas nëm për kujdesin tëndë, Salame, gru me nëm, me respekt, do të me veçori në historinë e sahabëve. Fragmentet mdhaja ka që përmenden për Salame, një gru e madhe, kuptimin e plot të fjalës. I ka refuzu gjithë sahabët, deri sa thuhet që edhe Omeri radhiyallahu anhu e ka kërku, deri sa thuhet që edhe Ebu Bekri radhiyallahu anhu e ka kërku. Këtu në këtë transmetim thuhet që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditëve shkon dhe troket në derën e Ebu Salames, në derën e Salames. Dhe i tregon se është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Salama i jep leje që të fillon bisedën me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot Salama, kur hyri në shtëpinë time Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i ashtrova një lëkur, një postaqi, të cilën posta e kisha shtavit. Domthonë e pastër dhe e freskët kjo. Thot i ashtrova që të ulet në te apo mbi te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ul, thot Salama Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, fa khatabani li nafsi. Dhe më kërkoj për bashorte, thot mua. Më kërkoj martes, më ofroj martes Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Salama i thot, ja Rasulullah, tre arsye thot. Ja Rasulullah, thot unë jam një gru e cila është shumë xheloze, e kam frikë që Allahu mos të më dënon shkaku i xhelozisë time se do të gabojnë ndaj teje. Tha e dyta ja Rasulullah, tha unë jam një gru e cila ka hi në mosh. Dhe tha e treta, unë jam një gru e cila ka edhe fëmijë, ka edhe familje. Ka edhe familje.
I tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, tha sa I takon xhelozis, Allahu azza wa jall xhelozin do ta largon nga gjoksi yt. Dhe nuk do të kesh xhelozi ndaj meje, e cila do të jetë shkak dhe sebeb që ty Allahu me dënu, se me pas bashkëshort Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nën kuptoj me qenë shumë I kujdesshëm ndaj këtij burrit të madh. Sepse gabimi ndaj këtij burrit nuk është sikur se gabimi ndaj gjithë burrave tjerë. Gabimi ndaj këtij burrit nuk kupton gabim ndaj një pejgamberi, ndaj një njeriu më të veçuar e më të dallum rruzullin toksor. Subhanallah, shiqoni mendjepresin e Selemes, kur I ka para vetës një ofertë, e cila ofertë është privilegj historik, se Seleme, a dini çka refuzoi? Refuzoi që të quhet nona e muslimanëve deri në ditën e gjykimit. Pse o vëllezër, nuk e pa veten se është në nivel me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Këtu shiqoni një moment pedagogjik, edukativ, se cilët me agjit eshen vetës. Jo çdo femër që të ofrohet është e përshtatshme për ty. Jo çdo mashkull që të ofrohet është I përshtatshëm për ty. Të kemi kujdes. Të keni kujdes ju trit në veçanti. Se më herët këtë rol e kanë lujt mësitnit, ndërmjetësuesit, që kanë ditë cili për cilën është I përshtatshëm apo e përshtatshme. Sot fatkeqësisht që I kemi te kalu disa protokole në fazën e fejesës dhe martesës e të rritë, I te kalojnë disa faza dhe vetë I mbarojnë disa punë, po dëshmohet në realitet se po ka shumë fejesa me vajza apo djem të cilët nuk përshtaten apo nuk janë të një kategorie me njëri tjetrin. I mashtron bukuria, I mashtron pasuria, I mashtron fjalët e ëmbla, e mashtron shoqëria, e mashtron epshi, ama çdo sent prej kësaj nuk ka të boje me realitetin. Që realisht ta dy nuk përshtaten për njëri tjetrin. Njëri du të jetë shumë syqel, të rritë du të me qenë shumë lartë pamës, që mos gjikojnë me emocione dhe me epshe. Edhe trejat, motrët e tona të kenë kujdes se kënd e zgjedhin për partner të jetës. Të mos I te I kalojnë këto fazat të fejesave dhe martesave që janë pjesë përbërëse e tradicionit tonë. Dhe traditave tona të cilët janë për të mirën e të rive. Këto tradita tona janë për të mirën e të rive dhe trejave tona. Që ajo fisnikja, ajo vajzë, mos me shku në dur të gabume, mos me marrë dikush që se meriton atë, apo që nuk përshtatet me te. Këtu kanë bëjë shumë faktorë sepse nuk përshtaten një vajzë me një mashkull apo një mashkull me një femër. Ka shumë faktorë, të cilët gjëra mund t'i di njerëzit të cilët janë njashtalojës dhe janë me përvojë. Dhe I kanë te I kalu këto faza dhe din me matë. Pas shumë matjeve të ndryshme, se kjo femër a I përshtatet këti mashkullit, apo këti djaloshit, apo këti djall a I përshtatet kësaj vajze. Shiqojnë mentalitetin, shiqojnë traditën, shiqojnë kulturën, shiqojnë fenë, shiqojnë familjen, dhe thot ku janë rritë, ku janë shkollu, shumë rrethona ka, që ndoshta edhe nuk mjafton koha me I edhe mi shpjegu ato. Që do të thot, nëse një femër si ofron martes një mashkull, edhe pse asaj në moment ka mundësi mi pëlqy du të tamate ajo, kjo, a është përket, apo ai a është përket. Që që një Seleme tha, kam friku nëse martohem me ty, Allah ka me më dënu. Ta ti pejgamber, ti nuk je sikur gjithë njerëzit tjerë. Si unë jam një femër xheloze.
e do të bëjsh ti diçka, do të vend ndonjë femër me kërku prej teje pyetje apo fetfa, unë do të xhelozoj, do të bëj ndonjë skandal, e pastaj Allah do të më dënon me xhenem. Ka thënë, jo, po kam frikë. Ja Rasulullah, shiqoni subhanallah, çfarë arsyetimi të fortë e logjik i jep Aisha Ummu Seleme Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Tha, unë jam femër xheloze, e vlerësoj pozitën e personit që e kërkon. Dusha kish parasysh atë me cilën martohesh, është jurist, është mjek, specifikat që i ka, profesioni i tij, a mundesh ti si femër me ju përballu sfidave që i ka bashorti partneri yt? Është mjeshtër, është mekanik, është shofer autobusi, është taksist. Mos shqo vetëm pamjen e tij, shqo edhe profesionin ai që e ka. Ti si një femër, atë përshtatët, apo ti si një mashkull, atë përshtatët që me pas partnerit e jetës këtë femër, e cila është e punësume, e cila ka një profesion, e cila ka një karierë, e cila përballot me këto probleme, vjen prej këtij vendit, e ka këtë dhe këtë familje, bab, miq, ku di kështu me radhë, ai matni këto apo hiç. Nuk shkon jeta dhe nuk fillohet jeta me kiss. Nuk fillon jeta me emoji. Jeta familjare nuk është I love you, you love me. Ko regla, ko parime. Nuk fillohet jeta, o ju djemë të ri, o ju vajzat e bijat e tona. Nuk fillon jeta me një laf të mire, me një poezi që e ka bo kopi pas për I dikujt, e të mendoj se kjo është maj menqmi I botës. E kjo është maj pasur I botës, e maj përshtatshmi yti. Ndalo I bi, pyte babën tëndë, pyte nonën tënde, konsulto me motrën tënde, mësugut, e ti djalosh, që e ka bo kopi pas një fotografi, ajo, që as pak s'ko të boje me atë, një fotomontaż të vetën, e të mendoj se kjo qenë ka më e bukura e dunjos, e tushin e parë kur ta ban, kur del se është, kristisht diçka tjetër do të habitësh ki mu trishtu edhe te. Kur ti dale maska, se kam tushin real, e kam jeta është tushi që mës mirin e nxerë neve në gjyrat. Bashkjetesa e nxerë në pahë në mejdan karakterin ton, mentalitetin ton, sinceritetin ton. Nuk ban në mungut. Ummu Seleme po në e pshkoll se sa ajo e përmbajtën është të një ofert e cila nënkupton në vete privilegjet deri në ditën e gjykimit të botë nona e gjithë muslimanve. Thot, ja Rasulullah, unë kam një dobësi, jam xheloze. Pse ajo e ditë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka edhe gru tjetër, ajo e dinte se tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vinë gra të ndryshme, mi parashtru pyetje, kërkojshin fetva. Tha, unë jam gru xheloze, mundem të gaboj ndaj teje e Allahu pastaj më ndjek me xhenem. Ty të pëlqen për shtatët, të kovendon, ama kur ta di se je xheloz, e ta di se kjo femër e ka punën tillë që ka her pasere kontakt me meshkuj, mos e hin asoj punë. Se merr në qafë bien e huj. E merr në qafë e vladin e huj. E pagun shtrenjt në jetën tënde. E pagun shtrenjt edhe në ditën e gjykimit. Ma të mirë se a mundësh me ju përballu sfidave dhe problemeve apo natyrës së punës që e ka do të thotë kjo femër apo kjo vajzë, apo ky djalosh. Siçoni, du të më mendu mirë të gjëra. Unë nuk kam qef me kalu tregimin si tregim pa unë dollë në pika e me u asqaru fije për fije, sepse unë musele me I tha, ja Rasulullah, unë jam një femër shumë xheloze. Ti e shumë xheloz, apo ti e shumë xheloze? E merë, do në mu martu apo mu feju me një mashkull I cili ka kontakt për çdo ditë me femra.
Edhe e din se ti s'mundesh me të përballu, mos i hin kësaj pune. Gjej ndonjë mashkull, ndonjë burr i cili nuk ka kontakt kaq shumë me femra. Se gjithë na deshëm apo s'deshëm kemi kontakt me femrat, kemi edhe femrat kanë kontakt me meshkujt. Natyra është e tillë. S'mundesh dunjoja sot veç meshkuj, veç femra. Deshëm, nuk deshëm, indirekt, apo direkt do të kemi kontakt me njëri tjetrin. Por ai cili e ka punën kontakt 24 orë, sikurse profesionet ndryshme që femra ka vazhdimisht punë me meshkuj apo mashkulli ka punë vazhdimisht punë me femra ka kontakt. Komunikim po flas. Ti kur e di se s'mundesh me e bajt, mos e merr qaf binuje, pastaj me ngjit afera. Bashortës tonë. He me van bashorte, he me ofendon, he me nënçmon, he me prek në nder. Por çka shpeshherë subhanallahu janë viktime dhe fëmia. Henes na kujtohet ma vonë se vonë jemi. Keni kujdes se kuj i ofroni martesë. Keni kujdes se kuj na ja pranoni ofertën e martesës. Mos u mashtrosh në pasuri, as në bukuri, as në emocione, as në ndenja, as kamuflime, as fotomontazha. Gjitha ato nuk janë të realta. Jeta është krejtësisht diçka tjetër prej asaj. Mati me vagën e logjikës së shëndosh, duke analizuar shumë faktorë të ndryshëm. Mos bëni punë pa konsultu me non, pa konsultu me babë, me më të vjetër. Mos harro se baba jote është martu para ty. Ti bi, mos u marto, mos harro se nona jote është martu para ty. Pyeta atë sa e din, na themi ka rapi dardha. Pyeta sa e din. Edhe ajo ka qenë, nona jote ka qenë e rej, sikur ti e din si e ka menaxhu. Edhe baba jote ka qenë i ri ndonjëherë. Edhe ai ka ndreq frizurën ka pak, e din si shkon ai rënd. Pyete. Konsultohu me te. Na s'kemi lind me mjekra të bardha, as kemi lind me fëmijë të martuar. Si cëllë? As meshkujt, as femra. Shishoni mendjepërësinë Ummu Selemes radiallahu anha. E dyta tha, ja Rasulullah, unë tha, kam hinë mosh. I tha, dhe me une s'jam e përshtatshme për ty. Ti e pejgamber i Allahut, je njeri i madh, je prizu udhëheqës i shtetit islam, ti meriton do një martesë unë. Pra mosha ime nuk përshtatet ty. Edhe pse Muhamedi s.a.s. thuhet që me Ummu Seleme s'ka pas ndonjë dallim më të madh, edhe pse Ummu Seleme thuhet që ka qenë më shumë se Muhamedi s.a.s. nuk po takon me këshir bashkë me vjetë si janë. Çka janë po kryesorja? Ajo i thot, une kam hynë në mosh. Kam bo do vjetë mo që themi na. Dhe trejtë e tha, kam familje, kam fëmi. I tha Muhamedi s.a.s. se e takon tha xhelozisë. Allah ka me të largu xhelozin. Sa i takon moshës, tha edhe une mo jam në mosh. Edhe une mo jam në mosh. Sa jemi aty afër. Që qëni jadharë syjet. Sa i takon familjes tonë dhe thmive to, pisot, ato janë familja ime e unë jam familja e tyre. Atër pranoj Ummu Seleme radiallahu anha dhe e kuptoj se Allahu ja pranoj duan që e bëri me habi. Kur ndroi jetë buri i saj Ebu Seleme, ajo e boni duan, tha, o Allah, shpërblem në këtë provë dhe kompenzome me diçka më të mirë. Po kur tha me diçka më të mirë, tha në vete, kush mundët me konë, tha, më i mirë se Ebu Seleme. E kur ndodhi kjo, thot Ummu Seleme, e kuptova se Allahu ma pranoi lutjen time, që kur s'm kishte shku në mend se Allahu ka ma pranu lutjen e do të ma çon një burr shumë më të mirë se Ebu Seleme, që do të ishte Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, një ndodhi madhështore e përmendur në Kur'an, e përmendur në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila rjedh si koment i fjalës së Allahut azza wa jalla, që gjithë besimtarët të thonë, gjithë jemi të Allahut dhe gjithë tek Allahu do të kthehemi. Çfarë do të sprove kë?
Se ju Allah, shpërblem në sprovën që e kam dhe ma kompenzon me diçka më të mirë. Mos thuj s'ka mundësi me qenë më mirë. Mos thuj kur fundi i botës. Ke pas provë në evlat, thuj e këtë lutje. Ke pas provë në pasuri, thuj e këtë lutje. Mos thuj më une fund, plak më, s'kam kohë me hitë para. Bëj lutjen. Nëse Allah s'ta kompenzon në dënjo me diçka më të mirë, në ahiret ka me ta kompenzon. Lutja jote nuk shkon posh, nuk shkon posh. Ke pas sprovë në shëndet, lutë Allah që me ta kompenzon. Po thu une me humba organin, shkoj kanceri ajo kjo, lutë Allah se Allah ka fuqin e madhe. Ke pas sprovë në vlet, lutë Allah në zodel ka me ta kompenzu Allah me diçka, ka se kujton. Ke pas sprovë në punë, ke mbet pa punë, lutë Allah me ta kompenzu me diçka më të mirë. Çfarë do që sprovë ke në jetën tënde? Thuj, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajurni fi musibati hadhihi wa akhlif li khayran minha. Allahu azza wa jalla lusim që gjithëve të na shpërblen në sprovat që kemi pas e gjithëve sprovat e tona të ne kompenzon me diçka më të mirë se ajo që e kemi pas. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Zoti ju shpëlbef për durimin.